Santiana Maloku, banorja Big Brother VIP Kosova, ditën e sotme ka pasur një moment mërzie, u edhe ka shpërthyer në lot, pas lojës organizuar nga ajo dhe Buci për të bërë banorët të mendojnë se mes tyre ka ndjenjë. Santiana ka vendosur të hapë zemrën e të flasë se si po ndihet pas ndjenjës së faqe që ka pushtuar. Ka qenë yllja i që e ka ngushëlluar në këto momente, duke i kërkuar të mos mërzitet pasi raporti i tyre tashmë është sqaruar. E di që e kam bërë të ndihet shumë keq, nuk po më hiqet ajo, vetëm e paramendova veten jashtë dhe ai brenda, është shprehur Santiana. Ndërkaq raporti i tyre ka pasur ulje ngritje ku përpos momenteve ku përkrahin njëri tjetrin. Mes Santianës dhe Bucit ka dhe shumë debate, po këtë ditë Buci ka pasur një diskutim me Santianën, ku është shprehur paksa i ashpër. Ai ka thënë asaj që të ketë kujdes dhe sillet mirë, pse po bën stila si nervoza, kujdes pak mos më bëj stila, sillu më mirë. Është shprehur ai. Kujtojmë se e fejuara e Bucit me hyrjen e saj në Big Brother VIP i kërkoi që të luajë lojën tashmë i vetëm dhe të ndërpres çfarë do lloj raporti me Santianën. Kërkesë kjo që u respektua nga Buci vetëm ditën e parë pasi misia e tyre vazhdon sërish, shoqëruar me prekje të vazhdueshme dhe flirtime nga ana të dyve. I dashuri ka dërguar një letër në spektakël Santianës. Ai kishte shkruar se ndjehet i zgjënjur nga ajo pasi nuk e ka pritur një gjë të tillë. Mes të tjerë është partneri i bukuroshës Gjakovare, hodhi dhe akuza kundrejt Bucit. Ai tha se Buci e ka shfrytëzuar Santianën për lojë dhe se ka kishpërdorur ato gjatë kohës që kanë qëndruar bashkë. Pas kësaj, Ylli ka dhënë një koment tek ashtoj, shumë mirë që i ka ardhur letra, sepse jam ndier keq, po më vinte keq për Santi, se ndoshta e kemi bërë lojën e gabuar për ata dy persona që i kemi jashtë, shumë mirë që i erdhi letra se thosha mos po ndahen krejt. Darka dhe nominuarve në shtëpinë më të famshme në Kosovë i ka përballur banorët me njëri tjetrin, ku nuk ka munguar as pyetjet e sikletshme thumbuese. Njëra prej pyetjeve i drejtua Ylli Dervishit, i njohur ndryshe si Buci, ku kërkoi përgjigje pse ai shfrytëzon kaq shumë konkurrentët, duke marrë parasysh dhe afrimitetin e tij të qëllimshëm me Santianën, gjë që është komentuar nga banorët dhe njerëz të tjerë jashtë shtëpisë. Ai përdor të gjithë banorët për loja apo vetëm ata tek të cilët shet diçka? Ka qenë një pyetje drejtuar atij. I njëjti theksoi se i përdor të gjithë për lojë, përfshirë dhe Santianën. I përdor të gjithë për lojë, varet prej ditëve se çfarë situatash prodhojnë ata. I përdori të gjithë, besin dhe Santianën, të gjithë të tjerë, sa i mes të tjerash. Raporti tim me Santianën duke se është normalizuar. Kjo pasi dyshja u përfol shumë për marrëdhënien e tyre dhe jashtë shtëpisë, diçka që nuk u pëlqeu nga gruaja Yllit dhe i dashuri Santianës. Ata filluan të distancohen nga njëri tjetri pasi këtë ia kërkoi partnerja e Bucit. Përveç se me Santianën, Buci ka filluar të rikthejë normalitet dhe raportin me banorët e tjerë, por qëllimi i tij për të shfrytëzuar banorët për lojë mbetet në plan të parë për të. Kujtojmë që Buci dhe Santiana u komentuan shumë në rrjet për lojën e puthjeve, ku dy konkurrentët arritën numrin rekord të puthjeve, duke fituar kështu garën me banorët e tjerë. Juliana Nura dhe Dion Gjinika ishin të ftuar në Top Albania Radio. Ata mbyllën rrugtimin e tyre javën e kaluar, pasi përballen në Dance Off me Jergerin dhe Joanën. Në Radio Dysha zbuluan më shumë detaje në lidhje me vazhdimsinë e angazhimeve të tyre pas spektaklit, të preferuarin e tyre dhe cili sipas çifti duhet të largohej në vend të tyre. Dioni ka zbuluar se vlerësonte më shumë mes Ilirit dhe Lorit. Iliri ka vite që ka qenë pjesë e teatrit, ka shkuar në Itali, ka një eksperiencë komplet tjetër e vlerësoi absolutisht. Ka qenë për rreth 7 vite kryetar jurie në Dancing with the Stars, ndërkohë Lori është në hapat e parë, një balerinë shumë e mirë e teatrit të operas dhe baletit. Janë dy njerëz të ndryshëm. Sipas Dionit, Lori në javën e parë të spektaklit nuk ka qenë shumë e drejtë në vlerësimet e saj. Lori në puntatën e parë ka thënë: "Ej, kujdesni mos e merrni me kaq gaz." Që ishte anormale sepse ti kur nisesh në një garë nisesh në start me 100%. Ajo e di shumë mirë sepse e ka provuar këtë garë. Është ndryshe kur ti je kërcimtar dhe është ndryshe kur ti ulesh në panel dhe do të gjykosh të tjerët. Aty realisht ajo e di shumë mirë sepse ka qenë pjesë e këtij produksioni. Gjykimi në puntatën e parë për mua nuk ka qenë normal. Juliana është prejur se nuk e meriton të ishte në Dance Off, për tani nuk kam interes për spektaklin dhe uron të gjithë konkurenteve suksese. Unë e para nuk duhet të jem në Dance Off, e dyta, nuk më intereson më, i uroj suksese të gjithve. Nga ana tjetër, Dioni mendon që largimi i tyre nuk ishte i drejtë dhe se duhet të ishte larguar Eni dhe sipas tij Xhoda. Më preferuar aty është Atalanta dhe i thotë që e meriton finalen.